Pritshmëritë për prokurorinë e posaçme SPAK janë të larta dhe qytetarët po e shprehin këtë gjë me denoncime, të cilat kanë filluar t'i depozitojnë pranë zyrave të prokurorisë antikorrupsion dhe antikrimit të organizuar. Disa qytetarë kanë dorëzuar kallëzime se takon çështjes së pronave, të tjerë kërkojnë hetime për prokurorët dhe gjyqtarët dhe të tjerë kërkojnë ende drejtsinë e pagjetur. Arben Myzeqari është njëri nga denoncuesit që ka shpresë tek SPAK. Ai kërkon hetime nga prokurorët e posaçëm për një varg akuzash, por në vetvete denoncimi lidhet me një pronë shtetërore në Fier, me sipërfaqe 460 metra katror truall. Kam kallëzuar për veprën organizatë kriminale. Kam kallëzuar kundërshtarin tim që kam prej 8 vjetë e gjysmë që luftoj me të dhe prokuror dhe gjyqtar, pasi nuk kemi të bëjmë thjesht me krimin e vjedhjes së pasurisë private, por më shumë tani unë do luftoj për pronë shtetërore. Myzeqari ka testuar më herët disa prokurori, tashmë mendon që çështjen e tij mund ta zgjidh vetëm SPAK. Pse ke pritshmëri nga SPAK-u? Unë kam pritshmëri nga SPAK-u sepse është i vetmi institucion i cili do të ketë mbështetjen e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Unë vetëm te Amerika kam shpresë. Dhe mundësisht ishte të gjitha detyra. Të kanë lodhur? Jo, është masa. Më ka lodhur dhe padrejtisht, sepse thonë që e drejta e vonuar është e mohuar. Mua më është mohuar e drejta. Unë tani nuk kërkoj më drejtësi. Unë kërkoj vetëm zbarin e vërtetës. Sikurse 55 vjeçari, kallëzime dorëzuan gjatë ditës edhe qytetar të tjerë. Mes tyre shtetasi Wilson Çobani, i cili prej vitesh ankohet në të gjitha gjykatat për gjyqtarët e prokurorët, ndërsa përmes avokatit të tij dorëzoi kallëzim penal edhe Arber Çekaj, i cili pretendon se i kanë falsifikuar të dhënat e hyrjedaljeve nga sistemi TIMSS.